Po, ta Aldion, pra, e di e keni trajtuar edhe në emision edhe gjërësisht shumë detaje, pak a shumë i përmendet çfarë ka ndodhur aty. Pra, bëhet fjalë për një grup që një farë vurme ka një lloj struktura, aty ka moshat ndryshme pra të burrave që i shqetësojnë me theks veçanë gratë, prej e cilve keni rënë edhe ju, apo jo? Un kam kontaktuar me burra prej moshës 20 deri në moshën 60 vjeçare, për shkak se vendosa që t'i bëj publike të gjitha ata të cilët më thirrnin në telefon dhe sa kam qenë në orar të punës ato ditë, i kam xhiruar të gjithë. Normalisht më ka ndihmuar shumë ekipi i Kicks Kosovës, që është një ekip fantastik, qoftë për me i xhiru, qoftë edhe për me i zbulu pak a shumë se kush janë ata, edhe ka pas edhe djem të ri 17 vjeçar, 18 vjeçar, 20 vjeçar, njëri nga ata ka qenë 20 vjeçar nga Ferizaj, i cili më tha që ka hyrë në, është bërë pjesë e grupit për shkak se prej menas madhe dhe normalisht pasi unë i tregova se është vepër penale kjo që po e bënte, atëherë ai tha që u largua. Madje ka pasur edhe burra 60 vjeçar që pa pikë marrë e pranonin që janë të martuar, kanë fëmijë dhe insistonin të dilnin të pinin një kafe me mua, por ajo që ka qenë më e tmeshme ka qenë mesazhet, të cilët i kanë dërguar këta burra në telefon, që janë mesazhe të etëranta që mua edhe m'vjen marrë me ai. Përmend si çfarë mesazhe kanë shkruar. Në kësë rrasë është Ardion shpesh qalojnë themi institucionet edhe të sigurisë edhe të hetuesisë. Kësaj radhe duket që vepruan pak më me urgjensë, apo jo, a kryen punën si që duhet? Policia ka kry punën e vetë deri me tani si që duhet, por kjo ka ndiku shumë, e ka bo edhe reagimi publik që ka orë në njëherë pas publikimit të soreve të cilat i bomna në Kicks Kosovat, më thëmë pasi që une rash viktim dhe u filmova me thirjet të shumëta. Unë po du me falendru sot gjitha ta cilat e kanë marë mundin, kanë shkru mesaj, nga tip telefon, apo edhe kanë reagu publikisht, sepse vetëm në këtë form arriti të sensibilizohet policia Kosovës, sepse kuvendi Kosovës umblat, e diskutoj këtë qështje, diskutim apo në për të raportuar edhe vetë drejtorin e policisë së Kosovës, dhe kjo i dha një hun gjatë madhe, u përshi edhe BIA në këto hetim për shkak se shumica telefonatave vinin nga shtetet e jashtme, nga shqiptarët të cilët jetojnë në shtetet evropiane apo edhe për te Evropës në Amerikë apo në vende të tjera. Kështu që u bë mirë që u bë një gjë e tillë dhe policia reagoi deri me këtani. Por ajo çka unë do doja tash aktualisht të ndodhte në gjykimin e këtyre 7 personave që uroj shumë të arrijë numri në 7 vjet në mënyrë që këta burra ta kuptojnë se nuk bëhen gjonat në këtë formë, është të kemi një gjykim publik dhe mediatik. Kur them gjykim publik dhe mediatik, le ta kuptojnë burrat që nuk sulmohen gratë në këtë formë. Le ta kuptojnë burrat që nuk mund t'i friksojnë gratë as për ta bërë punën e tyre, siç është rasti im gazetare, po as për ta bërë ndonjë punë tjetër të grave të tjera, të cilët kanë rën prej e këti grupit apo janë denigruar branda këti grupit. Na duhet një gjykim publik që se cili përson, se cili qytetar i Republikës Kosovës, ta shë që një këgjë është e turpshme, e tmerrshme dhe është vepër penale dhe duhet të ketë një dënim kogja të rëndë. Absolutisht, faleminderit shumë Ardion për këtë lidhje të drejtë për drejtë edhe këto informacione. Shpresojmë pra që më pastaj fundit jetë ashtu siç po thonë edhe ju.